Partinë e Albin Kurtit se ndron me asnjë tjetër. Mirë po jo për të bërë pjesë e saj, por veç nëse i vije puna për një partner në rast të zgjedhjeve të parakoshme në vend. Kësi qëndrimi ka Vjosa Osmani duke e konfirmuar planin për të bërë parti. Unë e kam sqaruar që për momentin partner të vetëm dhe të pakontestueshëm e shoh vetëm, sa i përket koalicioneve para zgjedhore, e shoh vetëm lëvizjen vetëvendosje. Por kështu e vendosur, kryeparlamentarja Osmani nuk është edhe promocionin e mosbesimit ndaj qeverisë së Abdullahotit e iniciuar po prej subjektit më të madh opozitar, qysh para një muaji. Ne nuk e kemi diskutuar këtë çështje me vetëvendosjen, ndas nuk e kam parë tekstin, kështu që në momentin që ulemi dhe shqyrtoj, do të mund të vi me një përgjigje më konkrete për ju. Nëse jo për këtë, Osmani në majtë gjuhës i ka përgjigjet kur pyetet për akuzat se ku vendi nuk e përmbushi planin e punës për sesionin pranverorë. Miratimit të disa ligjeve është përfundimisht dështim i koalicionit qeverisës, i cili e ka obligim themelor që t'i ketë votat e mjaftueshme për ligjet që ata vetë i inicojnë. Shefi të qeverisë, kjo bashkë me antarë të tjerë të kryesisë së parlamentit, ja caktuan terminin të ajtën që t'vije t'i raportoj deputetëve për procesin e dialogut e zotime të bëra në zyrën ovale në shtëpinë e bardhë. Do t'i kemi dy interpelanca, e para është ftuar nga lëvizja vetëvendosje, dhe është ftuar ministri i arsimit, ka të bëj me organizimin e vitit shkollor, kurse e dyta është ftesë për interpeluancë për ministrin e punëve të brendshme dhe ka të bëj me incidentet në Karaqeb. Interpeluanca do të pasohen me pika tjera që në mungesë të korumit nuk u kaluan para se kuvendi të shkonte në pushim.